Tash, unë i kom bërë 10 vjetë në këtë zanot, e para 10 vjetë e më kujtohet si sa, normal, e kom qëtë një thmi për herët parë, u koni fshati tem, e moj menë që shjo. Është vështirë edhe me fëmi me Omar, pasi që e dim që jo shumë fëmi e kanë qef këtë pjesën e prerjes së flokove. Ma vështirë është me fëmi të më mirë, se nuk rrinë dhe nuk e din që është të indodhë, nuk e di që shi do këtë, po është shumë problemi që e fëmi të. Që shumë e nga gjani pasaj këtë pjesë, sa është vështirë, që shumë mashtroni një fëmi që vjen në salon? Po më nëmëja, që të ajo maqinë në dorë, kranin, tyllë që t'i shkanë telefon, me ambientu pak me salonin, me qetjen. Prerjen artë e konsideron zanat apo profesion tashme, pasi që e përmende që tashe 10 vite vetëse mirësh me këtë zanat, qëfar dalimi ka me zanatit dhe profesionit? Po, se di varët që shëshe, adin se nuk dalën edhe shumë. Njerë si zanat, po tash e kina bërë edhe profesion, adin varët që shëshe. Mjelma, sa është bashkëpunues artin në profesion? Me artin dina shumë mirë, përshka këse kina gjithë një gjutë për bashkë edhe punojna pandollë. Edhe për mu është një pjesë shumë e mirë me punu me artin. Normalisht me nëjë që s'kena më nëllë asë njëherë, me punu fërtë edhe... E një të përpara. Nuk është shtirë se... A je kritik? E korrigjon shpesh Mjelman? Po, Mjelman edhe krejt, atë. Kur t'ka kur të për me kritiku, kritik për të mirë, atë. Normal, nëna nga bimet, kur t'ka bënd t'i qka, me mësu për gabimet. Cilat ato gabime i vrejnë mësë shumë të, ndoshta që ishe vetëm të me sytë t'u? Po, në fillim ka posë, se t'ashtë ma s'po ko nevoj, t'ashtë këtë në kohën është në zonë me punë, unë të në kohën, nuk në bjenë edhe shumë e po njën i tjetërin, edhe pse kina punu bashkë, edhe punojnë. Arti puna ju ajo është përbdy shumë shpesh me shmime të ndryshme, me mirë njohje, kini shpallë dhe fitu e se disa garave ndërkomtare, nga të regon më shumë rreth këtyra arritjeve? Kjo ka ndodhë krejtë rasisht, në Facebook e ku më po që është të mbojnë një garë internacionale, edhe vendosa me shku me provu, i në shku kina provu, edhe i kina nëzot dy venet para, nga salojnë i jonarë në flakë. Garat kanë qenë qështë ashtë internacionale, ka pas Italis, Polonis, Hollandës, Macedonis, Kosovës e tjerë. Edhe këna pas një kategori jone që ku marrë pjesë u konë me flekë gjata old school, klasik. Edhe kolega im u konë me herë tatu, me bo vizatimin në kokë. Të dytë i në shpërbly me venet para. U konë eksperiencë këgja e mirë, këgja emocion, ja ka vlejtë.